ftesa për bordin e madh të paqës, se ka dy borde, e keni shkuptuar. Njërin e kam lexuar disa herë. Njëri është janë dy biles, njëri është ekzekutiv, tjetri është bordi këshillues, që është për autoritetin e Gazës. Bordi i paqës, si me sa di unë, janë shpërnda ftesa për shumë e shumë vende. Pra, presidenti Trump aty ka ftuar vendet. Në Shqipëri, shefi i ekzekutivit nuk është presidenti, është ceremonial presidenti. Ceremonial. Kështu që ftesa në këtë rast, sepse ka probleme ekzekutive, i takon kryetarit të qeverisë. Kjo është komenti im. Nuk kam asnjë lloj komenti tjetër, dhe kjo ju mund të mendoni se kjo forcon apo pozicionin ndërkombëtar të Edi Ramës apo në Shqipëri, absolutisht jo. Çfarë do ftese që të marrë, Edi Rama mbetet një narko-diktator. Por natyrisht është njeriu që përfaqëson Shqipërinë. Sa tjetë aty, ftesat për Shqipërinë do t'i marrë ai. Kaq. Do të votoni pro? Unë nuk di një